Ne këtu zakonshëm i kemi dhe shokët tanë nga transformohu.com. Qa kemi zgjedhë sot me na transformu? Unë nuk po mund më të transformu, qka po ndodhë? Po bëj përpjekje, po jo, ha? Nuk e ki qash fështirë, sa me nënë, po këtë puna... A, ishte, jebëm pak më të. U mëtëm të e thonë, këtë puna kërësore edhe me hunë pesh, edhe me shku pesh. Gjithë morë në parin, po e fillojmë, dhe kusë po e fillojmë? E, po që ajo mi a fillu, ma fështira... Nuk se e rëndos me një prell. E dyta ma fështira është mas 3 jove, kur gjenë, kur t'i kalonë se 2 jove, ki entuziozën të madhë dhe motivim, si t'vjen njova 3, janë njës graviteti me të ngrejt ty, poshtë edhe mënosh milion edhe ushqimin edhe ushtrimet. Kush e hanë qatë fore gravitetit edhe e len qatë jove në 3, mo nuk shkon. Nëse e kalonë që ato vazhdo njove në 4, atër edhe mujnë e 2, masanej s'ki me lonë kur, si të shkon dy mujë kështu, adin, të mund është me lonë her pas here me pauza, po prap ki mu këthy, po këtë punë është me pas besimin edhe me besu, se që ajo është kryesorja, për shamu me besu që mund është me mëri që atë rezultat. Mendje ne kemi ndame, po ati shka, po se kure qyshe tekst, po di. Që, ta është sa ma shumë që e vënën, që është ma shumë kime pritu. Po, definitivisht. Sa ma shumë zgatët, aja që është ma shumë dëshon veti. Jo veç për fitness, po për që adon me bo njetë, dëshysh. Në fillim, je shumë jenë entuziasmu, masa ne janë njësin veç dëshimi me të ardhë, për që adon, dhe së është mirë, është si të vjen mendja me shku edhe mes me menu shumë. Qëka kemi të lishtë rekomandime për ditën e sotme? Sot i kemi sjell 4 ushtrime që janë ushtrimet barkut, që një mojnë me djekë vjamin e barkut, edhe me arrit një form duhur tash para verës që jem. Janë ushtrime shumë të leta që mund mu bo pishpije, po krejtë forja. Mi thonë është që mi bo ushtrimet njona pas tjetërës, edhe mes mu nalë pa u kry 4 ushtrimet, dhe me thonë kjo është ushtrimi parë, që shkreshohim është leg raises, i shtrirë, i ngritë këmbët në njërë të kontroluar nga dalje që me kontraktu muskujt e barkut, edhe këtu i bojmë 15 përseritje një mas tjetërës. Më pas ushtrimit leg raises, e kemi bicikletën aerore për munges në i termit matë mirë, edhe këtu i bëjmë 15 përseritje nësë cilin këm, o shumë rëndësishme që me bu ushtrimin ka dole edhe me i shtrëngu muskujt e barkut, se shumë letë është mi gjujtë këndët, edhe masanej nuk ka kur far efekti caktume edhe nuk e ninë muskujt e barkut, nështë ta ma shumë domin këndë, po kjo zakonisht vjen me kohë, në fillim mund është mi bo në qëfar do mënyre që mund është masanej me kohë vjen edhe mësën formën. Kjo është divizja këmve, dhe me thonë, në mënyrë individuale, paka shumë si nëtë. Se Shqipë është pak problem një ozjetë termet, për do të një ozjetë si termet ushtrimeve vetë. Edhe kjo ushtrim është për pjesën e poshtme të barkut, edhe ndimën e formësimin e barkut. Edhe këtë në fund, kemi zjedhë ushtrimin plank, që është qëndrim qëndrim në barkë, dhe me thonë, me muskujt e barkut, mi shtëngu muskujt e barkut. Kjo ndimon e forcimin e muskujve të barkut. Këtu du të me qëndru minimum 30 sekonda edhe me pas gjatë avancimit nëse e bënë gjithë do ditë. Këtu loj ushtrime, masanej munësh me vazhdu deri në 2 minuta ose sa dhe që munësh. Kështu që këtu ushtrimet marrin 16 minuta, se këtu mas i kryet një rund, do me thonë kjo ke një rund, pi 4 ushtrimeve, vazhdojnë 16 minuta, 4 ushtrime tjera edhe me pas kryhet për atë ditë. Dhe vetëm me këto ushtrime mundim me vrejt që muskujt e barkut fillojnë mu forcu edhe vrejnë ndryshime. Nëse kujdesin i pak në shqem, mundim edhe me fillu ata që nuk kanë bark shumë theksu, mundim me fillu me vrejt edhe muskujt e barkut shumë shpejt që ja kanë njës për shambull. Te, vetëm qëto mi bo, muskujt e barkut i kryan. Pesho që nuk jetoj besu, atë ndoket shumë absurde, po nuk është qash tragike dhe qash e larkët sa truni me nënë që është. Kështë që është shumë rëndësishme më konë i vendosëm edhe mes mu dërzun që ato krizat e para, se për ndryshe me bo mu dërzun që ato krizat e para, masa ne i hera 2 doket edhe ma e fështire, 3. Ashtë njajtë si me lonë cigare nësa ka provune i kush. Në fillim është bajak i fështirë, dhe përse cigarja me lonë është shumë ma e fështirë se me shku në fitness, se ajo kryen varësi, po... Shumë ushtrimi interesant dhe shumë të leta me i bo dhe në shpi, unë këto video do t'i mbaj dhe shpresoj që nesër
Herën tjetër kur takohemi të tregoj ekipin. Po shpresoj, po më janë filluar. Ja fillu drejtisht pas. Na tregu mazare se nuk janë ças 16 minuta, besoj kreti kem se çon më nxjas. Shumë faleminderit transfermo.com. Zakonisht mund të informoni me gjitha detajet që ju keni nevojë për trupin tuaj. Kalojmë tani tek pjesa tjetër, studio 7, në studio 7 gazetarja Linda Dedinca do të çelë një intervistë.